Këtu jemi në familjen Qinaj. Jetojnë në një gjendje tepër të mirueshme, nuk kanë mundësi financiare jo vetëm për arsimimin, pra për bler libra dhe sende shkollore, por edhe për të mbijetuar. Vështirësi e tyre, kësaj familje prej 8 antarësh, 2 prindri dhe 6 fëmijët, kanë nisur 5 vite më parë, kur ata kanë ardhur nga fshati dhe pikërisht në këtë vend, i cili nuk mund të quhet një banesë. Fëmijët po i kam shumë vështirë për të shkolluar si vjetë. Shumë e vështirë. Përpiqesha për punë, po është e pamundur. Burri nuk ka mundësi. Vezi marr 20.000 bukë që tua bëj. Kushtet e vështira ku jeton familja në një godinë në ish aviacionin ushtarak ngjajnë më shumë me një kësolle se sa me një banesë për të jetuar. Vajza më e madhe tashmë e ka braktisur shkollën, ndërkohë të njëjtin fat rrezikojnë edhe fëmijët e tjerë. Në qoftë se do ta kishe mundsinë, do ta vazhdoj shkollën? Po. Në qoftë se do të ndihmonin, domethënë do arrije të kishe një ndim. Po. Cila është kërkesa juaj? Kërkesa ime them të filloj prapë shkollën në fillimin. Është shumë e vështirë, unë më zi e doj, unë më dhe më kam shumë dhime kohën, nuk një dot. Ke edhe probleme shëndetësore si pasoj qëndrimit të? Po. Mirimi dhe skamja e flet vetë, tek sa dhimbja duket se po lëpas gjurmet e pashlyera të kjo familje e cila përret për ndimë.